Një aksident ka ndodhur në Baldre, pranë vendit të quajtur Ura e Muratit. Një automjet tip Audi është përplasur me një kamionqin, duke lënë të lënduar dy persona, të cilët ndodheshin në mjetin tip Audi. Ata janë transportuar më njëherë në spitalin rajonal të Lezhës, ku edhe po marrin ndihmën e nevojshme mjekësore. Ende nuk dihen shkaqet e këtij aksidenti. Megjithatë, policia ndodhet në vendin e ngjarjes dhe po heton shkaqet e këtij aksidenti.